që pas vizitës së kryetares së dhomës së përfaqësuesve të Shteteve të Bashkuara Nancy Pelosi në ishullin e Taiwanit Kina nisi stërvitjet e saj më të mëdha ushtarake ndonjëherë. Sot zyrtarja e SBA-ve Pelosi komentoi për herë të parë udhëtimin e saj në Taipei përmes një reagimi në një konferencë për shtyp. Pelosi përsëriti shumë herë se dëshironte paqen në ishullin vetë qeverisës dhe që status quo-ja të vazhdojë. Më tej ajo akuzoi Kinën se po përpiqet të izolonte Taiwanin në shumë mënyra. Pas këtij reagimi Kina ka njoftuar se po sankcionon kryetaren e SBA-s Nancy Pelosi dhe familjen e saj të ngushtë për vizitën e saj në Taiwan. Sipas ministrit të jashtëm kinez, Pelosi kishte ndërhyrë seriozisht në punët e brendshme të Kinës, kishte dëmtuar seriozisht sovranitetin dhe integritetin territorial. Një reagim i ashpër gjithashtu ka ardhur edhe nga kryeministri i Taiwanit, i cili e cilësoi Kinën si fqinjën e keqe dhe se nuk e prisnin se do të tregonte forcën në derën e tyre dhe se do të rrezikonte kështuar arbitrarisht rrugët ajrore më të ngarkuara në botë me stërvitjet e tij ushtarake. Taiwani është kundërpërgjigjur këtyre stërvitjeve duke vendosur sisteme raketore dhe avion në vijë ndarëse mes dy vendeve.